Bashkia e Korçës po kultivon me sukses tolerancën zero ndaj rasteve të dhunës në familje. Mekanizmat e referimit funksionojnë mirë, ndaj Korça mund të bëhet model në nivel kombëtar për bashkitë tjera që janë problematike. Kështu ka deklaruar Ani Ruçi, drejtore ekzekutive e shoqatës Refleksione, gjatë një takimi në Korçë me përfaqësues të komunitetit urban e rural, aktivistë shoqërisë civile dhe përfaqësues të mekanizmit të referimit, në kuadër të një projekti që ka në fokus monitorimin e këtij mekanizmi. Projekti synon që të nxjisë aktivizmin qytetar, qëndrimin aktiv të qytetarëve, në mënyrë që të përmirësohet mekanizmi i referimit për të adresuar rastet e dhunës në familje dhe në përgjithësi rastet e dhunës me bazë gjinore. Ka disa tregus janë pozitiv dhe shumë inkurajues, që janë denoncimet më të shumta në polici, por nga ana tjetër kemi edhe tregus jo pozitiv, sepse kemi raste dhune përsëri, nuk po ecim me ritmin e duhur drejt një ndërgjegje shoqërore që të ketë një tolerancë zero ndaj dhunës. Korça ka një mekanizëm shumë të organizuar, shumë mirë funksional, është një model që neve synojmë që gjërat e mira t'i çojmë dhe në bashkitë e tjera. Projekti që mbështetet financiarisht nga zyra zvicerane për zhvillim dhe bashkëpunim në Tiranë përmes Lëviz Elbenia, po zbatohet në bashkitë e Korçës, Fierit dhe Lushnjës. Ai ka për synim të rrisë qëndrimin aktiv të qytetarëve në monitorimin dhe llogaridhënien e autoriteteve lokale që drejtojnë mekanizmin e referimit të rasteve të dhunës në familje.